Kryeministër, a jeni gatshëm që të hyni zgjedhje si kandidat për kryeministër? Tu e di që po lironi këtë detyrë për shkak se keni ardhur atë mënyrë jo kushtetuese. Edhe kur e keni marrë vesh për këtë vendim? Keni marrë dje apo po më në dje më brame ku duhet vendimi apo gjatë ditës keni qenë informuar dhe a jeni takuar tashmë me partnerët e koalicionit për me diskutu se si që do të operoni tashë tutje? Faleminderit. Tash për çështën e parë, sigurisht do të diskutojmë brenda strukturave të partisë për të bërë përgatitjet e nevojshme për zgjedhje. Besoj që jemi në pozicion të mirë, duke pas parasysh një bagazh politik edhe të arritura të kësaj qeverie 6-7 muaj, por që e ka ndryshuar komplet kursin e ngjarjeve edhe në politikën ndërkombëtare, edhe në ekonominë vendore, edhe në menaxhimin e pandemisë. Unë besoj që këto duhet të vlerësohen para se gjithash.